martuar në 2010, ndërkohë që para 3 vitesh jeni bërë edhe prindër të një vajze. Vajza juaj është 3 vjeçare që e ka emrin? Laja. Laja. Bukur, më tregoni diçka për të, do të bëhet ajo balerinë si prindër të vet? I don't think so, but I don't mind either way. Nuk e mendoj, por nuk e vras mendjen. Për mua kërcimi ka qenë diçka që gjithmonë kam dashur të bëj. Sweet, she's so sweet. She's adorable. She's like Marlon with earrings. Është si Marlon me vath. I always wanted to dance, but for me it wasn't. Gjithmonë kam dashur të kërcej dhe për mua ka qenë diçka e nevojshme. Por është një jetë e vështirë, një punë e vështirë. Në qoftë se ajo do, ne do ta ndihmojmë për çdo gjë që ajo do. Por për mua është e rëndësishme që ajo të gjejë çfarë do të bëjë në jetë. Sepse mendoj se jeta mund të jetë e bukur. Mund të jetë e vështirë, por në qoftë se ke dëshirë ose ke diçka që e do vërtet, do jesh i lumtur në jetë. You have something that you really love, you will be happy in life. And for me what is important is for her to find out. Për mua është e rëndësishme që ajo të gjejë se çfarë do të bëjë në jetë. Dhe ne do të jemi mbështetja e saj në çdo gjë që do të bëjë. Por për kërcimin, mendoj se do të jetë e gjatë sa Marlon. Kështu që do ta ketë vështirë të gjejë një partner aq të gjatë. Gjithmonë thotë që është si, është ka fytyrën tënde, thotë vetëm se i kemi vënë vath. Po, pra, ishte shumë, dhe të ngjante vërtet, dhe të ngjante vërtet shumë. Një pyetje për kuriozitet, është e vështirë për një balerin faza e shtatzanisë, e ndryshimit trupit, ndërkohë që një balerin është mësuar të jetë një ajër, them unë nga një herë, është shumë e letë dhe ka bërë një tjetër tërsisht, unë thash që tërsisht ndryshe nga pjesa tjetër e njerëzve. Pengon në karrierë, domethënë si e koncepton një balerin shtatzanin të bërit nën? The most difficult was to find the right moment. Because when you have such a busy... Gjëja më e vështirë ishte për të gjetur momentin e duhur. Sepse kur je në karrierë, ti asnjëherë nuk mendon se është momenti i duhur për të ndaluar, për të patur një fëmijë. Dhe ti nuk e di çfarë do të ndodhë. Mendoj se momenti i duhur vjen kur ti në mendjen tënde thua, të shohim, të ndodhë ç'të ndodhë, të shohim si do ja dalim. Dash për të qeshur, sepse po i thoja Marlonit në një nga videot që pam. Unë isha 2 muaj shtatzën. Ah, in the one with the Leo test. Duke kërcyer, duke kërcyer, kështu që pasim edhe problemi. Ndërkohë karriera vazhdon, ka vazhduar pas lindjes së vajzës. Angazhimi më i afërt që keni të dy së bashku? Moskë. We go to Moscow. Yes. Shkojmë në Moskë, në Bolshoi Teatr. Për dy shfaqje. Përpara kësaj do ikim, do shkojmë nga këtu, do shkojmë në Munich, kemi shfaqje tjetër në Dortmund, që është një qyteti i Gjermanisë gjithashtu, pasa jemi midis Spanjës, Tokio, Prag, Venice, Venecia. Një agent shumë e ngjeshur. Një agent shumë e ngjeshur, por gjithmonë me kënaqësi. Dhe, diçka tjetër, shfaqen që bëm Djeg e Virtuozët, është diçka shumë speciale, sepse këtë pjesë, kjo e kërceu kur ishte akoma 6 muaj. Kur ka qenë 6 muaj 7 zënë? 6 muaj 7 zënë. Keni qenë të tre. Keni qenë të tre. Atëherë, në sajrë që kërceni, duke cikur jeni sërish të tre në skenë, bashkë me vajzën të. This is the last ballet that I perform. Kjo ishte hera e fundit që unë performova. Isha me fatë, sepse kisha një 7 zëni të mrekullueshme. Unë djeva shumë mirë, e shijova kërcimin më shumë se normalisht. Marlon ishte shumë i stresuar, sepse kishte përgjegjësinë për të na mbajtur ne. Kështu që ishte një moment i bukur. And I was very calm. So it was beautiful moment. Gjithçka shkoi shumë mirë, apo jo? Vajza, edhe sërish karriera juaj vazhdon mrekullisht, edhe një herë siç edhe na njohët me agjendën tuaj të afërt e ngjeshur në teatro shumë të rëndësishme. Kuspikat, sigurisht Bolshoi Teatr, që edhe njerë pra konfirmon një sukses të pa diskutueshëm të dy miqve që patëm sot të ftuar në studio dhe që do të dëshironim sërish të kishim në skenat shqiptare. Faleminderit.